Kandidati i Partisë Demokratike në Bashkinë e Kavajës, Angel Cara, vjoj takimet në fshatin Synej, fshat në cilin e ishfaqi platformën e ti për zhvillimin ekonomik të zonës, punësimin dhe bujësin. Në këtë fshat, militantë të Partisë Socialiste kanë kërcënuar dhe shantazhuar mbështetësit e Partisë Demokratike, ndaj ky problem zuri një pikë të rëndësishme në fjalën e kandidatit demokrat. Më pas, kandidati i djathtë Angel Cara u ndal në një shtyllë të rëndësishme të programit, siç ishte punësimi. Ervin Roshi, Gendaja, po i them personalisht, nëse guxon të prek një banor Golemit, të Synejit, të Luzit, të Helmasit, të Kavajës, do të ketë përballë ligjin dhe mua personalisht. Ka ikur koha e cubave me dhëm qumshi. Sigurisht që ne në shtylla tona të programit që do paraqesim dhe kontratën që do lidhim bashkë në 4 vite, kemi përcaktuar që zhvillimi ekonomik dhe punësimi të jetë prioritet i programit tonë.